Oficerët e policisë gjyqësore të Tiranës ishin në shtëpinë Alex Nikës në Lezhë për të marrë në dorëzim audioprogjimin e komunikimeve të gardës në 21 janar 2011. Gjaxha i tij Mark Nika refuzoi që t'uaja pa të oficerëve pasi thotë se ka besim vetëm te SPAK, si organi vetëm që mund të zbardhë çështjen. Në shtëpinë e Alexit erdhën një ekip hetuesish të policisë gjyqësore për të marrë informacione në lidhje me pretendimet që kemi ne për zvarritin që është bërë hetimeve dhe qarë prova të reja mund kemi siguruar gjatë 12 ditëve. Oficerët e policisë gjyqësore kërkuan që tifshin me kasetet autoregistrimin. Kjo është pronë e jona. Ne nuk kemi kundërshtim që ta marrë drejtësia, por kërkojmë që ta marrë vetëm SPAK-u, do të japë vetëm SPAK-u, sepse tek ajo kemi besim. Do të shojnë drejt e zbardhjes së çështjes. Ne dimë të është ngjarje në vërtet, e dimë se urdhri për vrasjet e ka dhënë Andrea Prendi. Është e regjistruar, është me zanë dhe figurë. Mark Nika thot se çështja është varrosur prej 12 vitesh në prokurorinë e Tiranës, e cila nuk ka kryer asnjë veprim hetimor, pasi nuk ka pasur vullnet për zbardhjen e saj. Që çështja ka qenë në prokurorinë e Tiranës e varrosur, e mbajtur në sekretar pa veprime hetimore. Kjo ka ardhë si pas nesh, për shkak se të nuk kanë pas vullnetin dhe për dispozicionin se çështjet hetohet plotësisht. Kjo ndoshta jo nga paaftësia profesionale, por nga ndikimet politike, sepse akoma vazhdojnë të influencohen nga Berishizmi. Prokuroria e Tiranës nuk ka kellëshe që të merret me këtë hetim, sepse i implikohen ish kryeministri, ministri i brendshëm i asaj kohe, komandanti i gardës, antarë të opozitës kohës, të cilët nuk mundet, jo se nuk e djojnë çështjen, por nuk kanë forcë për të hetuar dhe për të dërguar çështjen në gjyqe. Mark Nika zbuloi se gjatë takimit me kreun e SPAK Altin Dumani ka kërkuar që institucioni që ai drejton të marrë në hetim çështjen, ndërsa është këshilluar prej tij që të ndjek hapat ligjor.